Me be pasina më bëllë që e prezentova pak më herët, po prase me njësë intervjistën, me një vetëveqare, e cila ka super ide të sajat, edhe ta shumë vazhdim këmi me ndjek energjinë të saj, edhe se sa aftësi ka ajo, si do mos për iniciativa që po i njësë, po ndjekim një video të sajën që ka plasu në rjetës sociale, ajo cila na ka drejqë vëmandjën për mes kësaj video, edhe pasaj këthejemi bashkë menën e saj edhe vetë personajin që zhvillojmë intervjistën. Përshëndetje për krejt qytetarët ku do të qeni. Unë jam Benita, jam 10 vjeçore, kam lindur dhe jetoj në Gjermani. Dëshira ime më e madhe është me ndihmu fëmijët me nevojë. Edhe që të ditë e fundit të i po fushota dhe po të se babi jam më të i kështë për që të ditë, unë ka ardhë ideja edhe në me bu një parti. Partia jam e ka anën ti nuk i vetë. Unë ja kom në këtë emër se krejt fëmi që nuk kam mundësi për diçka ata ndihen vetë. E qëllimi jam është që na krejt bashk t'i bëjmë këta fëmi të ljumëtër, t'i ndihmojmë më shkullu dhe që folim shumë dashni që ata mos mundi vetë. Krejt shka të një jo më po është kështu. Unë i pjë të regoj që ja kom bu une. Unë e kam qëtës, e vëmë ja kom bu obligim vitit për shtipër që gjotit nga 20 cent dhe i sa qkoj për verës pra në Kosovë. Ka herë është tjelë pak më shumë, veç 20 cent tonin bëll për me gëzu një fëmi me sajnë shkollore për krejt vitin. Unë këtë veri kom gëzu të fëmi, a moj kom gëzu dhe vitin, kur kemi doj bashkë, mi ble ata krejt sanet për shkollë, unë jëmë konë shumë e ljumëtër. Nëse tonë të me bëse une, më shkruaj edhe une bashkë në printe mi, të ndëmaj që edhe ti me qitë një fëmi që ka nevoj për ty. Shpresoj që të bëhëm i sama shumë. Edhe t'ju folim shumë dashni. So në nuk besoj që ka dhe që ka ma mirë se sa me bëdi kam të lumëtër. Ju pres me padurim. Ju dua shumë. Personazhi videos është Donika. Donika na tha që nuk besojnë që ka diçka më të mirë sa me bëj diku tjetër të lumtur. E fakt është kjo, gjithë e kemi këtë indikacion edhe këtë ndjenjë karshi, edhe ndihemi fakti edhe vetë mirë kur e bëjmë diku tjetër të lumtur. Kjo iniciativa e Donikës ka qëllu shumë e mençur, në atë kuptimin që po mbledh goxha shumë fëmi. Kështu që, unë kam kënaqësinë që në këto momente do e përshëndas zonjën Bedria, si dhe Donikën, do thotë nën e bi, përshëndetje për juve këtu prej Prishtinës. Përshëndetje, përshëndetje nga Gjermania. Donika moj, qysh jemi disponimin sajt? Për Donika, si jemi disponim? Së po bjesh. Donik, qysh ka një zita të rëgona ke qenë shkollë, se më vazhdim kemi bisedu për videon që e prezentum. Qysh ka shku dita sot të rëgon pak? Mirë, e isha në shkollë, jëmë orë në shpi, këmë vë dhe tyrat, bolja pak me shuqe, e lip. Zonja Bedria, është Donika kështu një vajzë shumë e regullt, edhe principjele? Po, Donika është shumë e perfekt, do një këto sen me pas kështu krejt një vijë, edhe sot dukon pak edhe shumë e disponun edhe po pak masi e dike që do tjetë sot në intervjist me juve. Pak e lumëtur, pak nuk e di ashtu do emocionet për zine. Donik, edhe na kemi qenë shumë të emocionum për intervjistën që e kemi sot me ty, edhe kemi na tregu. Tregu na fillimisht ajo video që ke postu në Facebook, kjo partia fëmijëve, që ka puna vjen prej teja? Tregos, qysh ke fillu për që ka po do në një ndimu njërëzve? Se... Mu më përmjen shumë gjyna, këtë isha njerëzët që s'kan e ma shumë të fëmi. Edhe ti ke vendosë që me mbledh kursime për më ndi mu fëmive, apo jo? Po. Hajde, të regom qështë ka ardhë kjo idej ty. Ku e ke pa, ose a i ke pa shumë fëmi që ka nevoj për me ndi mu të? Po. Se i kom fëmi shumë misiona e Halli Kastrotit e kum dosh edhe në emi ndimu dhe njerëzën dhe fëmive veç për shkollë që ata mujnë në shkollu.
Hajde të regon, a qka i ke thonë babet gjatë kësaj periudhës zgjedhjeve, kur ka shiku të në kohën partit politike, ti ke thonë që bëdën më a partin të ende, a? Po, e vëzën e s'konda shumë mirë me politikë. Na e kemi po atë... Që ke thonë babet, që kam puna kërë të kartë i dhejare, që ke të reguë? Që shkojën se që shke të regu atë në video? Që Bobi ka këshu për që të ditë fushota, që e se janë konë dhe gjilje, e ta jem ka ardhë dhe mu ideja me për një parti, e li ku ka zhu Bobi, e kjo ka son të jeshoj e mu gëjmë mirë me politik, e ta një ku më të regu që one nuk po du më mirë me politik, se po du më ndimu fëmive. Bedria, qështë me pas një fëmi si Donikën? Të regon asa është e gjallë dhe njëtën e përdiqme dhe që e keni prit në fakt ju si prend këto idejt e saj? Donikës një me thonë, shto shumë sinqeresht i kemi pritan shumë mirë, po një ka qenë edhe atë që e që ditëshme se Donika presi fëmi, kur ka qenë shumë e vogër, e kemi vrejtë, jo vetëm na si prend, po shumë njerëz e kam po që kjo është një fëmi që i ko qërë gjithë se mëndo me krejt, edhe në pushim kur i një konë nëse ka posë fëmi rrugës ose dikush, në odosht me do më stojt, një dhonë pare tima dhe një kam ju mi gëzu ata, edhe gjithë mund që ka posë t'i shka ndërkohë që orë ka thonë, jo më përdu këta, jo përdu ato me ndi mund t'i kujna, mi ndo se andët në shkollë, ka ndohë se shumë shpesh në odu me bje lopca, edhe u kam diqka e që ditëshme, kur dikur e vrejshme njëse kjo, kësi ta shep dikant që jo ju kanë votru ose diqka, a kjo veqa u galon vetët. Për njëve me thonë kështu shumë nga zemra, na jemi shumë të lumë të krenor që kemi një fëmi, si do një ka. Në shta është për fëmine vetë, edhe në po është situata si është, edhe ta shte unë bjenë takon mu me full, une jam shumë e lumëtër që kjo orë të kjo ide që se shtylla e një vendi ose e fëmijës është shkollimi. E kjo që e ka këtë ide është sinqerisht ideja e krejt e kësoj vetë që mi më bështet të fëmi edhe ku ka orë ka thonë përdu me bo një video e me shpërndo se sa ma shumë të shohen edhe bashkohen shumë ma shumë fëmi. E ka ideja shumë që nështë apilojnë apak surprizë për në tardhme, se gjithë mund kjo do me leviz me bodi shka të rejë. Po, gjithësën a me konë kjo me ndjekë Donikën edhe në aktivitetet e tjera të soja. Donik, ti zamër i ke veç 10 vjetë, apo? Po. Edhe kjo nuk është ideja jote e parë. Ti ke bua aktivitetet edhe ma herët, bashkë me fëmi tjerë, ju ke ndimu. Të regona, që është bërë me undi ty kjo? Që është ndi, Donika, kur e kejë? Ju ke ndihmu me qanë ta shkollora apo jo, me gjana që janë nevojshme dhe domozdoshme me i pas? Po. Dhe Donika e ko, i kam bit edhe ashtu një diqka paralizu këtë verë që ishëm. Kjo faktikisht ka dosh me gjithë një fëmi që fillon klasë parë, edhe me përcil prej fillimit të shkollimit soj, edhe ka dosh fustonin, që kjo e ka vesh ditën e parë të shkollës, ka qenë një fustan i zi, me jakat barla, edhe atë fustan kjo ka dosh një adhon një fëmija që fillon edhe, do me thonë, shkon si do një ka ditën e parë të shkollës, edhe ajo ta ketë ato. Po, une i kumë premtu shumë se na do të vullumtojmë edhe me gjithësësi do të gjemë një fëmi verën që vjen, edhe kjo do të realizoja të shqirë që ka është modhe, edhe Nuk po di si ju më shprej, se ka shumë ka sene për ta me full. Keni edhe shumë emocionet mira ka rëshi Donikës edhe krejt idejave që i ka Donika. Donik, të regona se që ka të kanë thonë shokët edhe shoqët kërë kanë poa video në të ndë? A e në bledhe dhe ata me të ndimu? E po, e në shoqë edhe kjo shqiptaren për u kanë ndimu edhe u hinë partitave. Edhe ajo ka njës me të ndimu ty, do me thonjë një bojë dy shoqë shqiptare, dy shoqë shumë të mira për gjana të mira, apo?
Qush, hajtë të rego ma pak planin tëndë, që ka ki plan tash me vazhdute? Kujtë ki me ndimu tash, që shetu i mbledhë këto kursimet, se na po am arkën tëndë, një arkë shumë e bukur, po a ke mbush me shumë kursime ato, a qush është të tecë kjo punë? Mie, e që ta shumë kursime, na. Kjo ka kursio ma shumë se 20 centë për vete, po ajo idea ishte për 3.000 tjerë, se nuk është shumë, do me thonë 20 cent dite dhe ato mjaftojnë për me gëzuvet e më një fëmijë. Si kur shto një një, bili vetëm një fëmijë ta merë, do tjetë një aksion shumë që do tjetë një sinqirë shumë i mirë edhe shumë i konëshëm për shto fëmijë që nuk i kanë kushtet në Kosovë për me shku në shkollë, ashtu si shkojnë fëmijë tjerë dhe tjenë barabartë të gjithë. Doni, këte e dojnë shumë edhe Kosovën, a i kemi pa video tuat edhe me veshe komtare që i ke, edhe që ndërsa mundi me ndjekë edhe si pami e kështu, të regona pak se sa të ka marrë mali për Kosovën, edhe tash kemo ardhë prapa, po? Po, shumë ka ardhë mali për Kosovë, edhe këtë këna dojnë u shku, e apet një Gjermani ku kajtë shumë. Jemi duke e ndjekë fakt po një poezi të Donikës që e keme në transmitem, kjo për ditën e pavarësisë duke tjetë, se po e shumë edhe flamurin tonë. Donika din shumë për Kosovën edhe pse na si prej... Në tëtë më shkollë më sa... Talojmë ma lartë, mos ti tinë qdo gjonë gjatë fluktës, ka shku rrës gjonat, po kjo tash sëmën e qdo kun me kontrolu fëmin, për shumën krejtë, se po din shumë mërë me këto teknologjin, edhe kjo e dojmë Kosovën ti për shumë, edhe kjo e ko planë, edhe dëshirë të madhe për të rritët që jetën të vazhdojnë në Kosovë. Donik, te i ki 10 vjatë, po qka ki mu bo kur tritër? Që ki me vazhdu me jetu në Kosovë, si qka ki me punu? Qësht ki me indimu Kosovës? Ane, përdu mu bo mjeka. Mjeka. Edhe ki me indimu ndërshta edhe... Po? Po është e modën dhe bosh mjeke? Femijëve me kancer. Po. Donik, a i ka dhuru edhe flokët e soja për fëmijët me kancer, apo jo? Pre katë ka ardhë ideja për mi dhuru flokët, Donik? Apo nga të regojnë? Qështë i ke thonë mami që pëtën mi prej flokët? One mas por e këm dhash mi prej flokët. Tani u ka kaldu qika e dojës që më është mi zonë për fëmijëve me kancerë. Tani u këm dhash ka qëmë. Edhe i ke gëzu fëmijët, do të thotë, ti po gjenë mënyra prej matë ndryshmeve, për me i gëzu fëmijët që ka nevoj, apo? Edhe ki më ardhë shumë shpejt në Kosovë, na të presim kur t'jesh këto, me zhvillu intervjit prej studios, do të thotë me të pas këto në studio bashk me mamin. A veni bashk? Pa tjetër, pa tjetër. Na kemi plan një qka, nuk po të regojmë qka e si, njave në tjetër kemi me qenë Kosovë, me Donikën, edhe ka bo kjo një mistan që dojnë mi taku tisa një shumë special, edhe na ja kemi plocu këtë dëshirë. E, po kështu, na bëvasit... Po, bëvasit... Bëvasit e Donikës i presim vazhdem, e presim edhe Donikën edhe juve në Kosovë, kështu që falim derisht shumë për konë që ndojt, edhe këtë mesaj me plot kuptim që edhat për gjithë që ku e sitojnë. Faleminderit, Donika e kish edhe një porosi, nëse ka edhe një minuto. Po, që se se ajde, Donik? Bani mirë se gjonë një mirë. O. Se, po, diqka mirë e mazë ditëm ka plicu dhe shira ime ma e modhë. Une e kom taku njërën më të mirë në botë për mu. Agjen Halil Kastratin. O, rëfsh moj Donika, edhe të paqim edhe ty gjatë, kështu që të presim e të paqim edhe në Kosovë këtë në studio, e s'po e s'gjasi më shumë intervjisen me ty. Falim derit shumë. Falim derit shumë për juve e këzona, edhe ne me shumë dëshirë do të bim atje, edhe do të shihë me shto lajtë. Me shumë të shumë. I përshëndesim të rejt, krejt të qëtorë, do që janë e mësë të të mjetë, i dojmë shumë. Falim derit shumë.